Në situata vazhdon të jetë jo ajo që duam, kjo edhe për shkak të prurjeve të reshjeve që ishin shumë të dëndura dhe zgjati për një kohë pothuajse të gjatë, gati 2 orë gjys pa ndalim, gjë e cila bëri të shkaktoi edhe një efekt po themi negativ edhe te pjesa e kanalit ujërave të larta, i cili ka dalë jashtë shtratit dhe gjithë ajo i pastaj ka vërshuar drejt qytetit. Jemi munduar me të gjitha mjetet, me të gjithë njerëzit çka kemi në dispozicion, të kemi në teren, të menaxhojmë situatën, por situata realisht ka qenë alarmante. Me gjitha atë do mundohemi që ta kthejmë gjendjen në normalitet sa po të mundemi. Edhe këtu ku jemi tani që po flasim, kemi një kanalin këtu që vjen nga bishti Kaldrëmit, i cili është blokuar një nga nyjet e veta dhe pjesa tjetër. Sa po vjen dhe skrepi tani me qëllim që vendosim, fillojmë të hapim më shumë edhe me qëllim që të hapet vetëm gjithë kalimi i ujit për në këtë zonë. Ka shumë në fakt se janë disa lagje që janë afektuar nga këto reshje, ka pasur përmbytje edhe në banesa. Ne kemi një marrë më shumë pjesë në evakuimit për të përjetë e njerëzve, në atë parë që është edhe më kryesoria. Po deri para gjysëmore që po flasim ishin mbi 30 familje që janë evakuar nga banesat, por të ka më shumë, jemi gjithë të rem bashkë me grupin e emergjencave civile me qëllim që të paktën të vendosim në dispozicion konviktet e shkolla mjekësore. Ka kërkesa, bile ka kërkesa edhe në përlagje të cilat duan dhe me thënë që ne të ndërrim për hapjen e tyre. Gjithë skrepat edhe kompani që meren me ndërtimin janë vënë dispozicion për të ndihmuar, sepse është një teritor shumë i madh. Dua të them që hidrovori ka qenë gjithkohës në punë, që është gjë e mirë, por që me ato prurje rreshjes shkaloi edhe mbi nivelin e detit për një kohë të gjatë, kështu që ishte e pamundur që edhe ato të përishnin në sasinë e dur. Tani ka filluar po të hiqet në sasi maksimale dhe shpresojmë që gjithë shumë shpejt qyteti vendoset në normalitet. Rreshjet vazhdojnë, shpresojmë që mos të jenë atë intensitet që ishin paktën 3 orë më përpara. Faleminderit juve.